Rikthehemi drejt për drejt në studio në Radio Televizionin Dukagjini dhe në portalin telegrafi.com është emisioni Infobox, ko për bisedën në studio me Ministrin e Financave, Avdolla Hoti. Zëtë Hoti, më mbroma, mirëse edhe në Infobox. Ndërë për tesën. 2 miliard euro bugjet ka pasur diskutime se si është arritur këtë 2 miliard, si është bërë bugjeti si vjetë, është shujtur me i madhe në historinë në Kosovë. Po, sigurisht, ne besoj kemi bërë një shkëputje këto dy vite, sa i përket zhvillimit ekonomik të vendit, përmes politika fiskale dhe politikave tjera, dhe kjo besoj në ka mundësu që ne të përgandisim një bugjet rekord për vitin 2017 prej 2 miliard euro. Dhe thot, kjo, si është arritur këj bugjet bë 2 miliard në qka, që të kanë qenë, po flasë, veprimi që i kene ndërmarë për të mundësuar këj bugjet? Kemi pas një trend shumë mirë të rritjes e tyrave të regull të bugjetore në 2 vitet e fundit, ka të i kemi 400 milion euro më shumë për këto 2 vite, edhe ne besojmë, në bas trendve të indikatorve kryesor ekonomik në vend, që kjo rritje do të vazhdoj edhe në vitin 2017, dhe unë besoj që do të përmbyllim vitin 2017 ashtu si e kemi planifiku. Plus që në fillim të këti vitin e kemi ndryshu ligjin për menaxhimin e financave publike, e kemi fut ato që e quajmë klauzolë të investimeve, pra është një mundësi ligjore që shteti Kosovës, duke qenë se ka borxhin publik shumë të ulët, vetëm 14% të bruto prodhimit vendor, të hyjë në kredi, në hua, me kushtet volitshme, për të financu projekte të mëdha kapitali si që janë hekuruzat, ose rrugë rajonale, ose sistemet e ujitjes në bujësi, dhe projekte të tjera. Kemi para pa edhe një pjesë të mjetëve që besoj do i pranojmë gjatë vitit nga AKP, prej 88 milion euro, prej mjetet të ndërmarjeve shoqërore që janë privatizuar, cila duhet i kthehen bugjetit të shtetit, pasi të kryen të gjitha kërkesat e kreditorëve. 88 milion llogaritet janë këto shumë, thotë? Në fakt, janë rreth 500 milion euro që janë grumbulluar nga procesi privatizimit, por ato nuk mund të bartë në bugjet, deri sa nuk kryen kërkesat e kreditorëve nga kjo dhoma e veçantë të gjykatës supreme. Ne kemi planifikuar që në bazë të trendit se si po punon kjo, lirohen mjetët, pjesë, edhe këto që lirohen vinë në bugjetin e Kosovës. Ne kemi marrë edhe në fillim të vitin një shumë prej, në fakt, në fund të vitit kaluar nga AKP. A ka qenë njëtë të kjo? Ka qenë duke shumë me ullë se sa kjo, në bazë diskutimi që kemi pas me bordin e AKP-s, ne presim që kjo shumë të vijë në bugjetin e Kosovës, dhe ajo që është me interes, besoj, është që këtë të mjetë janë të lidhura drejt për drejt me investime kapitale. A kanë do një destinacion të veçantë të mjetë që vinë nga AKP-ja, apo tek projektet e përgjithshme që janë parë a këto kapitale që të vitë 2007? Janë të lidhura me projekte spesifike kapitale. Pa. Me autostradën të zonë, pjesën më të madhe në fakt e merë autostrada, janë rreth 70 milion euro nga këto këtë të teqri që vjenë për AKP-së, që shkonë drejt për autostradë si projekte më i madhe kapital, dhe janë projekte të ndryshme në për sektor të ndryshme të paraparë. Është autostrada për Gjilan që financohet gjithashtu një pjesë për mjetëve të AKP-s dhe disa projekte. A do të filloj autostrada në Gjilan apo jo? Është plan? Unë besoj që vitin ashëm arrit kryet studimi i plot, plani projekti autostradës dhe duhet filloj besoj në mes vitit, pjesën e dytë të vitit, ta shohim me çfarë dinamike do punoj Ministria Infrastrukturës me këtë drejtim, por nëse merret si tërsi, si bugjet 2 miliard euro, unë jam shumë konfident që mund të realizojmë pa ndonjë problem, sepse nëse shihet rritja e tyreve të rregullta bugjetore, është mjaft konservative, ku shkon të 6-7%, nuk shkon më shumë. Pjesa tjetër është rritja e tyreve nga luftimi informalitetit, pjesa e kredive, pjesa e AKP-s, edhe bërimet të tjera. A ka mund dikoj, sa kanë qenë investimet e huja këtë si vjetë që logaritën, investimet nga jashtë, është përremrua mërë që do t'jenë dikun rrëth 400 lirën euro, është arritur kjo shumë, a mund të shumë? Nuk e di ende, duhet presim përmbyllën e vitit për të pa përfundimit të dhënat përfundimtare të Bankës Qendrore për investimet e jashtme në Kosovë. Në pjesën e parë të vitit ka pas një trend të mirë, të shohim tani si do mbyllet vitit. Por kanë ndikuar dhe kjo investimet që të ketë ky buxhet, kjo rritje për 2 miliardë edhe investimet e jashtme? Baza ekonomike për këtë buxhet është krijuar 2015-ën dhe në pjesën e parë të këtij viti. Politikat fiskale që kemi ndërmarrë nga shtatori i vitit kaluar duket kanë filluar të japin efekt sepse është rritur baza ekonomike për mbledhje të tatimeve. Statistika të regon që ka mbi 18.000 veta që janë të punësuar, shtes, të regjistruar në administratë tatimorë që paguin takse të regullta
edhe në trustin pensionar. Gjatë të vitit, 2016, 18.000 persone janë punësuar. Do vërësën si të rikë ta persona, zëjote, apo... I janë persona tri. Janë persona... Nuk kanë qenë asë njerë të punësuar, i bjenë. Pa janë persona që kanë fillu të pagujnë tatimin të ardhëra personal dhe të kontribuojnë në trustin pensionar. Edhe këta logaritën, natërish nga të këje si të punësuar tri. Si përso si rritje e punësimit. Ka dhe plët indikator tjerë që e mbështesin këta. Ta marim, nëse i shojmë dhonat për të shoqërive të mëdha tregtare, që detyrojnë si pas ligjit për raportim financiar të pasqyrojnë, të prezentojnë pasqyrat e tyra financiar në këshillin Kosovar për raportim financiar. Numri i ndërmarrjeve të mëdha, që plëtsojnë kriterës e për këtë qarkullimi dhe numrit punëtorve, është rritur për një 23 ndërmarrje. Punësimi vetëm në këto kompani është rritur me rreth 11% krahasu me vitin para prak. Që janë shenja që tregojnë që ka një aktivitet më të shtuar ekonomik. Ose merr dhënat të tash në përmbyllje të vitit, ne mbyllëm vitin me 18% më shumë tyra të mbledhura nga administrata tatimore e Kosovës. Se sa vitin e kaluar? Se sa vitin 2015. Janë afër 10% më shumë tyra të mbledhura nga dogana e Kosovës se sa vitin e kaluar. Edhe dogana do kishte shkuar te 17-18-20%, por është më sa aja. Marrveshja stabilizimi ose zbritje që ka ndikuar bukur shumë në uljen e tyrave doganës për shkak të zbritjes nga. Por megjithatë dogana vazhdon të jetë, si themi, furnizuesi kryesor i buxhetit apo jo? Sigurisht, sepse ne një pjesë të madhe tyrave në fakt TVSH-n për mallat që importohen, mbledhëm në kufi. Jo brenda vend ku shitin ato mallat, por mbledhëm drejt në kufi dhe bukur shumë nga tyra totale që mbledh dogana janë në fakt të vesh mbledhur në kufi. Vitin e ardhshëm dogana ka një objektiv 3, se vjet e arrin objektivin prej 1 miliard dhe 40 milion, që është rekord ndonjëherë në. Vitin e ardhshëm sa pritet? Vitin e ardhshëm është 1 miliard dhe 108 milion euro që duhet të mbledhë. Do të thotë diku për 68 milion më shumë. Po. Edhe merr parasysh komplet efektin e marrëveshjes së stabilizimit asociimit, e para dhe e dyta efektin e politikave fiskale, sepse ne nga shtatori vitit kaluar kemi të bëjmë një listë të politikave fiskale. Tash i kemi përgatitur masat e reja të politikës fiskale, dhe shumica e atyre masave involvojnë ndryshime të obligimeve të tatimore, në veçanti tek detyrimi doganor për lëndë të para, ku ne planifikojmë tash të zgjerojmë shumë të tepër listën e lëndëve të para që lirohen nga detyrimi doganor. E kemi hequr TVSH-n në importin e makinave prodhuese dhe lëndëve të para. Dhe kjo, normalisht, me njëherë nga ka ndiku në ullin e tyrave bugjetore. Pra kemi pas këtë rritim e tyrave pavarësisht ulljeve të shumë të zbritjeve të shumë. Por që ka kryu një bazament shumë mirë ekonomik për tatë. Mështishin bëk televize, shambull, sa kishë mund me halu bugjetin, mështisht të mësaja, mështishin këto vlerat që keni këtë tatimeve në disa sektor. Sa mund të ishtë të lëgjën të dhënat sakta, unë i kam të përshkruar efektet e politika fiskale që kemi ndërmarë. Janë mbi 60 milion euro minus në bugjetin e Kosovës për shkak të politikave fiskale. Dhe të këtu përshjet mësaja dhe këto të tjere që i përmendit? Mësaja, blerimet doganore, rimbursimet e të vëshes nga kupon fiskal edhe masat të tjere. Pra, sot bugjetin e Kosovës dhe kishte 60 milion euro shtes, po të mos i kishim ndërmarë këto. Por, këto masa, neve në kanë ndihmu që zgjerohet baza ekonomike, pra të multiplikohet aktiviteti ekonomik në vetë, dhe në fakt ne kemi mbledhë më shumë tyra në bugjet, se sa që kemi pas zbritje fillesare, përshka këtë rritjes e aktivitetit ekonomik, punësimit edhe të. Nëse i mbledhëm gjitha këto që thatë, sa pritët jetë bugjeti për vitin e ardhshëm, zotë ministrë, në 2017, pritët ti të e kaloj këto që kemi aktualisht? Unë nuk kam, nuk shuas një problem që ne të realizojmë projekcionet e tyrave për vitin 2017, sepse këj projekcion e tyrave është mjaft konservator. Kuptimin e normës e rritjes se bugjetin baza jetore. Nëse sheni përsa rritin tyra nga tyra të regull të tatimor, është një normë që është mëse e realizushme. Për nësë është 2 miliard, sa pritë të tjetë vitin ashë? Pra vitin ashë nëmër 2 miliard e 1 miliard. Vitin 2017, bugjetin Kosovës është 2 miliard e 1 miliard. Ka që pritët njo më shumë dishka? Kështojnë planetona. Për shikimet, po. Kështojnë planetona, po. Do shojmë si do performojmë deri në qëshorë. Dhe unë jam i bindur që në qëshorë ne do rishikojmë. Kërë bëjmë rishikimin e bugjetin mes dë vitit, do e rrisim pra projekcionin. Kështu kemi bëse vjetë. Kërë kemi përgaditur në dhjetorë vitit kaluar bugjetin për 2016, i kemi përgaditur në basë disa projekcionin. Kërë kemi arë në qëshorë, për herë të parë, ka ndodhë mas shumë viteve, që është me rastin e rishikimit bugjetit, ne
e kemi rritur projekcionin e tyre sepse performanca e tyre ka qenë shumë e mirë dhe kemi shtu afër 30 milion euro projekte treja kapitale me rastin e shikimit të buxhetit. Unë besoj që të njëjtën gjë do bëjmë edhe në qershorët e vitit 2017. Me këtë trend që po shkojmë besoj që flasim për këtë 2 miliardë që pritet të shpenzohet gjatë vitit 2017, në cilat prioritete është fokusuar qeveria realisht për vitin e ardhshëm? Thatë që investimet kapitale, por çka duket si prioritet më madhe për ju si ministrat, si qeveri, që do të implementohet nga ky investim kapital që ditë tash? Po, realisht, ne kemi obligime të bartë për qësa vite, dhe për shumitën e sektorë. Obligime me madhe është tek autostrada. Vitin e ardhshëm autostrada merë diku 200 milion euro të investime. Po, flasim për autostrada në Shkup. Autostrada për Shkup. Edhe në pritet, a pritet përfundoj deri në fund vitit apo do të ketë investime edhe 2018? Do të planifikuar edhe një pjesë në vitin 2018, sepse nuk arrin të kompletohet gjatë vitit të tashëm. Pra është investimi, mbetet investimi. Më i madh. Më i madh. Janë rrugë të regionale, është rruga për Pej, është rruga për Mitrovic, duhet përfundohet rruga Skënderaj, Glogovs, Komoran, është fillon autostrada për Gjilan, janë disa rrugë regionale nga Shtërpsa në Ferizaj në Gjilan edhe për pikë kufitare që financohet nga Bezhi, është e Kurudha që përfundimisht duhet filloj besoj vitin e ardhshëm nga kufiri me Maqedoninë, nga Telezi, deri në neveri me Serbinë dhe bën Kosovën pjesë të rjetën ndërkombëtar të transportit të mallrave dhe të autarë. Këto janë projektet më të mëdha kapitale. Ka shumë projekte gjithandej nëpër Kosovë në fushën e rinisë të sportit. Ka pas 7 apo 8 palestra të mëdha sportive, ku secila prej tyre kushton 2.5-3 milion deri në 3 milionë gjys. Një 3-4 janë përfunduar si vjet, pjesa tjetër mbaron, besoj në pjesën e parë të vitit tashëm, përfshihet edhe palestra në qytetin e Rovezës që ka 70 vite që është në procedurë. Pikërisht kjo ka qenë, po e them, diskutim ka zgjuar shumë sepse ka pasur edhe kritika ndaj zyrtarëve ministrë sepse në Pej po nisi e dyta nëse nuk gaboj tek Boreja, ndërkohë ka ende të tjera që kanë filluar më tepër se po përfundojnë. E keni shikuar këtë rast edhe këtë opsion që fillimisht përfundojnë ato përgjigja ime që kanë bërë është kjo qeveri që po përfundon këtë palestrë. Ka 7 vite që ka filluar këtë palestrë ndërtohet. Mos më shumë. Ja, planet janë që të përfundojnë në fillim të vitit tash. Në pjesën e parë të vitit tash duhet të përfundojë. Janë ndarë 270 milion euro për këtë projekt dhe besoj që me këto do arrihet të kompletohet. Projekti është i gati për pajisjet e brendshme. 270.000 euro se 270.000 euro. Se tha 270 milion, jeni mësuar me miliona më shumë. 270.000 euro, pra për furnizimet e brendshme që duhet të bëhen në kuadër të kësaj. Mirë, unë besoj që rinia e komunës Sarajevo Vezë, po dhe komunave tjera do kenë mundësi të përdorin një objekt modern. Qartë. Ndërkohë, ku është plani që tjerët investojnë të njëjtat projekte në, sidomos në sport tek palestra? Duke qenë se si vjet jemi antarësuar në FIFA dhe në UEFA, ministri i kulturës ka qenë shumë insistues dhe ka pasur mbështetjen e krejt koalicionit të qeverisë që të zgjerojë maksimum infrastrukturën sportive në për gjitha komunët. Ju mund të shihni në buxhet projekte gati në secilën komunë, ose të palestrave, ose të stadioneve, ose të sallave të sportit që janë pjesë të shkollave fillore ose të mesme ose projekte të tilla. Janë diku një 17 ose 18 shkolla, 15 kanë qenë, mande janë shtu dhe disa në gjatë dy letëzimeve në konvent, duhet një rrët 18 shkolla treja që janë planifikut fillojnë vitin e ardhshëm, në për disa lokalitete ku ka shumë zonës për klasë dhe ku shkollat janë të vjetra. Këto e në pra projektet kryesorë. Ndërkohë tek stadiumet, sepse ne po luajmë tash në kualifikime, po rendë nuk kemi në stadium. Ky Prishtinës po rregullohet. Ka plan të nisë ndërtimi një tri, është projekti? Është prafarë stadiumi Prishtinës, jashtë qytetet të Prishtinës, jemi duke negocu, ministri ka qenë në Hungari, para 2-3 muajve, ka bisedu për mundësinë e një partneriteti, kredije për mes qeverisë hungareze për të investu në këtë stadium. Do shojmë në javë të ashtë, në mujtë të ashtë, si mund të i konkretizë. Këti mandatit juaj, mund të ndodhë dhe shka që të levizë kanë drejtim, zëtë ministrë, të pak të në të filloj si projekt, si ide është për projekt. Êshtë planifikuar vitin ashtëm. Të nisë. Êshtë planifikuar në buqet, fillimi i ndërtimit të stadiumit të 2017, stadiumit kombëtar do të nisë edhe ndërtimi ti. Me mjetët fillimisht vetanake, që i ka ndarë qeveria, pasaj... është pjesë mjetëve vetanake, edhe pjesa tjetër presim që të hymë edhe në një marveshje
të kredisë. Këto procedurat ligjore të vendit, gjitha këto kanë përfunduar, janë procese që do të hyjnë apo s'ka ndonjë të lashën këtë drejtim te këto katër. Tani është çështje e Ministrisë së Kulturës, besoj ata janë duke identifikuar lokacionin diku jashtë Prishtinës për këtë projekt. Mirë, folëm pak për sportin, infrastrukturën, çka tjetër duhet të jetë prioritet? Arsimin e kemi në gjendje jo të mirë. Ka plan, përmendet shkollat natyrisht, por ka plan tash të kalojmë pak edhe tek mallrat e shërbimeve të pagat. Ka plan të lëviz diçka qeveria në këtë drejtim? Janë gjithmonë mos më thënë si të mjekët i cilët çdo herë po themi vazhdimisht ankohen dhe kërcënojnë që do të kërkojnë paga dhe të tjera. Tash arsimi fillor dhe i mesëm, pra para universitar, komplet ju takon komunave. Në bazuar në arsimin në numrin e nxënësve për ato komuna, madhësinë e shkollës, largësinë e nxënësve për klasë e tjera tjera, një listë e indikatorëve brenda formulës që mundësohet shpërndarjen e kësaj. Këto grante janë rritur vitin e ashëm. Ne përveç kësaj po ndihmojmë nga qeveria qendrore përmes ndërtimit të shkollave në përlokacione ku ka shumë nxënës për klasë ose ku shkollat janë të vjetra, por unë besoj që ka ende hapësirë jo për shumë buxhet sesa për angazhim më të madh të gjithë aktorëve që janë të involvuar në arsim për të rritur cilësinë e arsimit. Planifikohet këtë ngritje të pagave, zotë ministër, në këto sektor? Çështja e pagave tani është e rregulluar me ligj. Në janar të këtij viti ka ndryshuar ligji për menaxhimin e financave publike dhe kemi fut dy çështje kryesore. Para është ajo klauzola e investimeve që përmenda pak më herë, që neve na mundson të marrim kredi vetëm për projekte kapitale, për te deficitit buxhetor prej 2%, dhe dyta është rregulla e pagave në sektorin publik. Ku tash paga në sektorin publik rriten në baza vjetore, aq sa është rritja ekonomike e vendit. Për shembull, sa mund të jetë si vjet, vitin arshëm, sa ka qenë rritja ekonomike që llogaritet të jetë tash? Unë besoj, projeksionet tona janë për rritje ekonomike vitin arshëm janë mbi 4%. Edhe kjo përqindje pritet të zbatohet në pak për secilin të punësuar në rritja publike? Rritja e pagave në sektorin publik në bas ligjit, po flasim për menaxhimin e financave publike, fillon të aplikohet nga data 1 janari viti 2018. Në bazë rritjes ekonomike që ka vendi. Do thotë në bazë automatike ushtohet në llogarinë e tyre dhe një pjesë e shumës që lidhet prej 4%. Rritet përputhje me rritjen ekonomike që ka vendi, sepse kjo është politika më e qëndrueshme për një vend. Dhe janë praktikat më të mira ndërkombëtare, pra rritet paga aq sa janë mundësitë buxhetore të një vendi. Sa janë ato mundësi buxhetore, aq sa ka rritje ekonomike vendi. Do thotë nuk do të kemi lëvizje si të kaluar në 10%, 20%, 25% në total në bruto rritje për të gjithë. Pastaj e kemi bërë pjesë të legjislacionit, pra nuk është diskrecion. Po. Rritja. Ato sonë e din qytetarët të gjithë sepse ka prej tyre që kërkojnë. Besoj që po të jenë njoftuar se nuk mund të kenë më shumë se 4% ose nuk ka mundësi tjetër, ata nuk do të kërkojnë. Kemi më shumë dhënë siç kanë përmendur sërish zoti ministri që do të kenë kërkesave gjatë vitit tash. Unë besoj që kjo është zgjidhja më e mirë institucionale për pagat, jo vetëm në arsim, po për krejt sektorin publik. Ne kemi 80.000 vjeta brenda sektorit publik, kemi gjithashtu njerëz jashtë sektorit publik që janë paq të kualifikuar se sa persona që janë të punësuar në sektorin në publik dhe kemi bërë një zgjidhje që është më e mirë mundshme. Pra kemi institucionalizuar rritjen e pagave në sektorin publik. Për momentin, statistikat zyrtare tregojnë që pagat në sektorin publik janë më të mëdha se sa në sektorin privat. Dhe nuk duhet të harrojmë asnjëherë që pagat e sektorit publik paguhen nga taksat që paguhen që i paguhen sektorit privat. Pra, me një shoqëri që është e drejtë, duhet të kemi një farë barazimit të përfitimeve që ka secili në shoqëri. Si qëndron puna tek pensionet? Pensionet e rregullt apo flasim për qytetarët e Kosovës? Pensionet për pensionistët kontributuese, ju dini që kemi pas një rritje të konsiderueshme nga 1 janari i këtij viti deri në 200 e sa euro. Po, janë pas rritur. Nga nëntori i vitit të kaluar kemi rritur ndihmat sociale. Nga shtatori i vitit të kaluar kemi filluar të paguajmë pensionet për veteranët e luftës, pra kemi bërë bukur lëvizje në gjitha skemat sociale. Nga 1 janari vitit tashëm fillojmë të paguajmë personat me aftësi të kufizuar në bazë ligjit për paraplegjik dhe tetraplegjik, sa që jemi bukur me një agjend që është pra një buxhet zhvillimor, por që ka një agjend, një pjesë të konsiderueshme të aspektit social, të kujdesit ndaj grupeve të veçanta të shoqërisë. Ndërkohë tek veteranët, është zgjidhur përfundimisht ky problem
me ta ka pasur shumë reagime dhe diskutime, madje një opinion që mund të ketë lëvizje të pensionit e tyre. Mund të konfirmoni zot ministri që qëndroni pra pasaj që kine thënë që marrëveshja është dhe do të vazhdojnë të marrin, po ato pensionit që lidhen me rrogën bazë minimale nësë nuk e bëjnë Kosovë, po. Ata i marrin për momentin afer 29.000 veteran marrin pensionit për 170 euro. Në tre mujt e fundit këti viti, ne është dash të gjejmë gjdo muaj nga afer 5 milion euro shtesë, pra e në rreth 15 milion euro, dhe një pjesë për shtatorin, që janë afer 17 milion euro shtesë, që është dash të gjejmë nga kursimet në për bugjet, për të pagu për veteranët e luksës, sepse bugjeti filesar që është nda në fillim vitit, 25 milion, plus 7 milion euro që kemi nda me procesin e rishikimit, pra 32 milion nuk kanë mjaftu për të përmbyll vitin të skema e pensioneve të veteranëve. Po, është rregulluar kemi identifikuar kursimin në plot kategori dhe ne kemi arritur të paguajmë plotësisht veteranët e luftës të gjithë vitit. I kanë marrë të premten që shkoj, po. Bashkë me skemat tjera pensionale kemi paguar edhe veteranët. Për vitin e ardhshëm, në ligjin e buxhetit është paraqitur një shumë prej 38 milion euro për veteranët e luftës, plus 12 milion janë për invalide e luftës. E në mjaftush me këto për t'i marë gjithë këta 29.000 persona sa po marën aktualisht? Apo du t'ket një rishikim brenda kësaj? Ta një është duke u punu, duke po punohet në ndryshim një ligjit për veteranët e luftës, për të siguru që pensionet i marën vetëm veteranët e luftës. Do thëtë këj ndryshim i ligjit, a mund të prek, të shkurtoj list, aktualisht 29.000, thëtë po marën. Mund t'ket më pak nëse ndryshohet ligji? Por një riklasifikim duhet bë, sepse për momentin kemi 46.000 persona që e kanë certifikatën e veteranit të luftës. Ne gjithë e dimë, është mëse e ditur që këta 46.000 veta nuk janë veteranit të luftës. Kanë kontribu në forma nga më të ndryshme në luftën e Kosovës. Dhe në fakt, se cili qytetari moshës madhore në vitin 98-99, në një formë ose në një tjetër ka kontribu në luftë. Po jo gjithë janë veteranë, sepse veteranë është personi që ka pas pushkën në krah, ka reziku jetën, qoftë edhe një ditë vetëm, ka reziku jetën, sepse ka qenë në front të luftë. Ai është veteran i luftës. Po si do ta bëni këtë? Të tjerë janë kontribus në forma nga më të ndryshmet në këtë. Ka bërë një komision, por si mund ta bëj, si mund ta bëni ju si qeveri? Do ta bëni edhe ju këtë, sepse janë komisioni para prak. Ne jemi duke punu tani me shoqatat e dalën nga luftë. Keni bashkëpunimin e tyre? Kemi bashkëpunim plot me ty. Ne jemi duke bashkë këto. Çdo reformë që jemi duke bën këtë drejtim është duke bërë në bashkëpunim të ngushtë dhe me dakordim të shoqatave të dalën nga rrugë. Do të shoj të shfrytëzoj mundësinë të falenderoj për bashkëpunimin shumë mirë që kemi pas gjatë gjithë kësaj kohë, sepse janë çështje të ndihshme në kuptimin që është një kategori e shoqërisë që është më meritoria për pavarësinë e këtij vendi. Dhe ne duhet të kushtojmë kujtesë kësaj kategori, por të sigurohemi që nga buxheti i shtetit, nga buxheti i vogël, që është 2 miliard, po vërtet është mjaft i vogël për nevojat që ka ky vend, të ti targetojmë ata që janë në nevojë. Po ju besoni që ne do të kemi të lashët njëjtë që kanë qenë me veteranët, protesta, reagime, thyrje dyrve në qeveri, besoni që do të zgjidhen këto? Nuk besoj që do ketë nevojë fare për ato, sepse ndryshimi i ligjit është duke u bë në bashkëpunim të ngushtë me shoqatat e dalën nga luftë. Mirë, që ka ndodhë i zëtë ministrët brenda ditës, dhe në gjysë natës më nëjtë me mirë ato bugjetin, nuk kene mujtë më heret me e bo në procedurat të regullëta, shamu në lezim parë dhe dytë. Janë këto përplasit që janë deklaruar paka shumë publikisht mes partnerit koalicionit, apo... Nuk i quaj përplasit, sepse... Mos pajtime, ose në... Ka asë mos pajtime, ka tendencat të ndryshme që njerëzit i apë në konotacionit të ndryshme qështjeve të tijme. Bugjetje shtetit është qështja më rëndësishme që diskutohet në qeveri dhe në kuvend brenda një vitë. Edhe brenda, edhe si kur qeveria të ishte prej një partijet vetme, prap do kishte mos pajtime të tila. Në mesin e ministrave, në mesin e deputetve të njëjtës parti, sepse se cili deputet përfaqëson një zonë caktuar dhe ka disa interesa caktuar për të ndihmuar një pjesë të elektorat. Njëri prej deputetëve mund të jetë më shumë i fokusuar ka sporti, ka kultura. Një deputet tjetër mund të ketë preokupim fushën e bujqësisë. Varet prej interesimeve që janë plotësisht legjitime të deputetëve. Ministrat e fushave të ndryshme, se cili lobon që të merë sa më shumë bugjet për fushën e tij. Ajo që duhet bëjë qeveria, që e munduhet bëjë si Ministre Financave, është që përmes dëgjimeve bugjetore që kemë pasur në gushtin shtator, të ndëgjojmë se cilin prej ministrave, një nga një, çfarë kërkesa kanë ata dhe si mund të harmonizojmë ato kërkesa në kuadër të mundësive
buxhetor që kemi. Nuk ka pasur mos pajtime brenda, mendoni gjithçka është bërë në këtë përpjekjen e secilit edhe qoftë prej deputetëve për të marrë më shumë. Nuk do kisha quajtur mos pajtime. Ka pasur kërkesa nga partnerët e koalicionit për projekte specifike të caktuar. Edhe cilat janë akomoduar mas të madhe gjatë dy leximeve në kuvend. Ajo që është e rëndësishme është që gjatë dy leximeve buxheti në kuvend ka mbetur prapë 2 miliard e 1 milion. Po. Struktura e shpenzimeve kapitale, struktura e buxhetit pra, shpenzimet kapitale, shpenzimet rrjese, pagat, subvencionet dhe kategori tjera, prapë janë të pandryshueshme. Prapë janë ato që i ka prezantuar qeveria në draftin e parë të buxhetit, është bën një rishpërndarje, kemi marrë parasysh kërkesat e opozitës, gati gjatë dy leximeve, kërkesat më të mëdha që janë akomoduar në buxhet, janë nga partitë e opozitës, në Komision për Buxhet dhe Financa, në orën 9:10 natës, kur kemi punu gjatë, kanë qenë përfaqësuesit e opozitës, njën nga një kemi trajtuar amandamentet e tyre, dhe në mas të madhe i kemi akomodu ato amandamente. Ka pas kërkesat nga deputet partive të opozitës. Po, janë mendoni se është rrezikuar që të mos kemi miratin e buxhetit, sepse këta deputet është vërtet që kanë kërkuar, por kanë kurzuar që nuk do të votojnë nëse kërkesa e tyre nuk përfshihet. Kjo ka qenë ajo. Shiko, asnjëherë nuk ka pas kurzime të tilla nëse ka deklarim publik ka pas zoti ministri edhe këtu në emisionin tonë shumë shpesh kanë thënë se nuk ka nga më të ndryshme. Ne kemi përgatitur, ju keni pa kur e kemi prezantuar buxhetin qeveri në fund të tetorit. Janë bë harmonizime maksimale brenda gjitha ministrive dhe qeveria përbëhet prej partnerëve të koalicionit. Të gjithë ministrat, pa përjashtim, gjitha partive që janë pjesë e koalicionit e kanë votuar buxhetin për. Bile është buxheti që është miratuar me konsenzusin më të madh ndonjëherë. Pa asnjë diskutim kundërshtues në qeveri sepse janë harmonizuar në detale projektet në gjitha ministrit, përputhje me mundësi që kemi. Ma ndaj në kuvend, kur kemi shku, kanë dalë edhe kërkesa tjera të deputetve në kuvend, cilat kanë marrë një kohë derisa ne i kemi trajtu njën nga një, edhe ju kemi gjithë vendës, i kemi akomodu brenda bugjetet prej 2 miliarde e 1 miliard. Kjo ka qenë pra. Unë di e mirë si Ministri Financave që kuvendi e ka aprovu një buxhet cilin qeveria ka dorëzu, pa ndryshim në strukturën e buxhetit, me një rishpërndarje të vogël të investimeve kapitale prej një projekti në projekti tjetër, me disa projekte të reja të kapitale që kanë ardhur kryesisht nga partitë opozitare. Kjo është e rëndësishme. Për të flasim pak për PTK-n, kjo ndërmarrje drejtuesit e saj tash, sidomos pas vendimit fundit të arbitrazhit, pastaj çështja e Kosovës, realisht çka po ndodh? Ka rrezik që dëmtohet kjo ndërmarrje? Të falemendoj se deri në këtë mos të mos mund të shkojë të menaxhohet si duhet vetësh drejtori i cili ka drequr veten që mund të ndodhë gjë të tillë, sidomos edhe për shkak të rastit fundit ku kjo kompani është dënuar realisht me gati 30 milionë euro. Nuk i di detalet as të vendimit që është marrë në arbitrazh, edhe nuk i di detalet edhe për gjendjen financiare të PTK-s, e din më së miri bordi. I PTK-s po mbloni them që është pak shqetësuese për mënyrën se si është menaxhu kjo kompani gjatë gjithë këtyre viteve, sepse një vendim i tillë është shumë i dëmshëm për kompani dhe kjo kompani është e rëndësishme strategjike për Kosovën. Po. E çfarë mund të bëjë qeveria këtë drejtim realisht? Të shoh mund të ndërhyjë ju ta shpëtoni realisht ose mund të merrni masa që të bëhet diçka. Thash edhe një herë vetë drejtuesit po thonë që është në rrezik për shkak se domos të vendimit fundit. Tani ne jemi aksionar si qeveri. Po. I PTK-s. Por llogaritë e qeverisë, buxhetit të shtetit dhe të kësaj ndërmarrje publike janë ndara. Pra nuk është çështje që ne mund ta nxjerrim për situatën e vështirë financiare si qeveria vend këtë. Po ju kërkoni mbjetë, merrni dividenda shumë shpesh, keni plan bëni edhe gjatë vitit të ardhshëm. Po, por jemi aksionar dhe marrim dividendën atëherë kur kompania performon mirë, pa kur ka teprisë të mjeteve, pasi ti ke mbuluar shpenzimet dhe ti ke mbuluar edhe investimet e planifikuara të saj. Besoj që Ministri i Zhvillimit Ekonomik pasi është e kryeson Këshillin e Ministrave, Komisionin Ndërministror për Ndërmarrje Publike, besoj që në ditë e parë vitit të ardhshëm do mbledhë Komisioni për të shqyrtuar këtë rast, disa raste tjera në për ndërmarrje publike, sepse realisht ka shumë hapësirë që të rritet efikasiteti jo vetëm në PTK, por në plot ndërmarrje të tjera. Unë kam pa shkurt intervista që ka pas kryeshefi e kësaj ndërmarrje, janë pak shqetësuese për mënyrën se si është me çfarë çasje është
trajtu rastin e arbitrazh, a ka tregu ndërmarrja kujdesin e nevojshëm për të mbrojtur çështjen në arbitrazhin ndërkombëtar. Nuk i di detalet, pra po them, por është pak shqetësuese sepse 30 milionë euro do ta vënë në pozitë shumë të vështirë financiare. Por është edhe Aksosi, diku ka mbet puna, keni ndarjet me të veçërisht në qeverinë se nuk ka bërë para ngjallës. Aksosi është çështje, është çështje tjetër. Tek Aksosi është një vendim i mahershëm i qeverisë paraprake, të cilin prap ministri i zhvillimit ekonomik, duke qenë se në resorin e TB ndërmarrjet publike, është duke u marrë me mbrojtjen e kësaj çështje në arbitrazhin ndërkombëtar. Donat paraprake dhe evidenca që kemi deri tash tregojnë që qeveria është në pozitë favorshëm për ta fituar këtë rast në arbitrazhin ndërkombëtar. Shohim se si do zhvillohet. Por rasti i mendoni që ta fitoni në rastin me Kosovën? Pra sa i kuptoj unë ato argumente juridike, pozicioni i Kosovës është shumë i fortë. Ka pak gjasa që të humbet ky rast në arbitrazh, por nuk i di detalet prapë sepse janë argumente juridike. Çka bazon është i fortë, ka një vendim fillimisht për të shitur, pastaj s'ka vendim të kuvendit për ndonjë gjë tjetër. Si e bazoni që ka instancë të fortë Kosova që ta fitoj këtë rast në çka? Po nuk ka pas asnjëherë vendim përfundimtar për privatizimin e kësaj. Dhe rrjedhimisht nuk s'ka pas mundësi logjike që të supozohet që mund të merret një vendim pozitiv për privatizim, ndërkohë që institucionet kompetente të shtetit nuk e kanë dhënë lejen për këtë çështje. Mirë, dhe fundit është një ligj i fundit që lidhet me sponsorizimet, nëse mund të na shpjegoni pak si ministër për sport kultur, ka kriju pak paqarsi kjo, si do të ndodhë që të zbatohet praktik, pa më dikun që shkruan 30% fitimit të tim, ka ndonjë udhëzim i veçantë që do të bëhet për të zbatuar me ATK-n, ju si qeveri, si do të ndodhë që të zbatohet praktik, megjithëse ka shkuar edhe tek presidenti për nënshkrim. Ata që mund të bëj, të them unë tash është që në vitin e kaluar, në shtator, kur kemi ndru ligjet e pakos fiskale, tri ligjet bazike, ligje për të ardhurat e korporatave, ka një nëndë veçantë që mundëson sponsorizimin e kulturës, sportit, rinjiz, aktiviteteve tjera publike, gana e kompanive private. Në legislacionin paraprak, kjo përqindje ka qenë 5. Pra 5% e të ardhurat të tatushme, ta një të fitim, apo jo, kjo është? E të ardhurave që tatohen, ta zonë, nëse një kompani ka 100.000 euro qarkullim gjatë vitit, për cilave le të themi që ka 90.000 euro shpenzime, dhe 10.000 euro janë fitim. Këto janë të ardhurat të tatushme. Në këto të ardhurat tatushme, a këto ndërmarri pagunë 10%. Pra në të ardhurat e tatushme, një kompani ka me ligjin paraprak ka mundë të paguaj 5%. Me ligjin e ri për të ardhurat e korporat nga shtatori i vitit kaluar, këndej, ne këtë 5% e kemi bërë 10%, plus e kemi bërë edhe 10% të tjerë me vendimet të Ministrit të Kulturës dhe Rinisë të Sportit. Ta zamë nëse Ministri Shala dëshiron që në vitin 2017 të promovoj sportet luftarake, judon, ose basketbolin, ose sportet të ndryshme, kompani që i sponsorizojnë sportistët në këto loj sporte, përveç 10% që e marrin automatikisht nga administratat tatimore, e marrin edhe 10% shtesë për mes vendimeve që i bën uzimeve administrative që i nxjerr Ministri i Kulturës. Tash, ligji i ri që është aprovu në kuvend, ka dalë realisht pak prej fushës së vetë. Sepse bazat tatimore, pra normat tatimore dhe mënyrë se qëfar shpenzimi njëhet për qëllimet tatimore dhe qëfar nuk njëhet, përsaktohet vetëm në ligjet bazike të administratës tatimore, të pakës fiskale, jo në ligjet tjere. Në kështë këj ligje sponsorizimeve ka definua edhe natyre në shpenzimeve që mund të logaritën si zbritje nga shpenzimet tatimore. Mund të realizot pak ti kjo? 30% nga tatimin e fitim. Do thotë nëse shka në situatë një që spjeguat më herët, nëse është 10.000 euro këj tatimin e fitim, atërë në bazë logjike i bje 30% nga këto 10.000 euro mund të ndanë për kulturës e sport. Është 30% të ardhurave të tatushme, sepse ideja është që nga tatimi që merë shteti, edhe biznesi, edhe shteti të kontribojnë në sponsorizime. Nuk është që merë 30% prej fitimit të shtetit, por 30% prej të ardhurave të tatushme që i ka kompanije për të pagu tatim fitim. Në rrasë i ka për të pagu, për shumë pak shumë teknikë, për shumë rëndësi me spjegu, kompanija
të thimë fitim ka me pagu 150.000 euro pezëm në tek shteti. A është 30% që i kësaj shume që mund të shkoj në sponsorizime, në përfrasim me ligjin e ri. Shiko, është 30% e të ardhurave të tatushme, jo e tatime që kompania po. I pagun shtetit. Nëse të ardhurat e tatushme janë 10.000 euro, po. Prej cilave kompania 1.000 euro i pagun shtetit, okay. Atëherë prej këti 10.000 euro mund të paguj deri në 30% të zonë, po. 3.000 euro, dhe mandej imbesin 7.000 euro të ardhurat e tatushme për shtetin, dhe në këto 7.000 euro pagun mandej 10%. E qartë. Pra qka bëhet këtu është ndahet tatimi që kompania ndonë për shtetin, një pjesë tatimin, vend që mi adhën shtetit, ja e për klubit sportiv ose të tjerë. Pra, bëhet një shpërndarje e barës. Apo shenë ndë një konflikt, po e theme me sëre dy vendime, vaj me hershme dhe kuj ligjit sot? Ka pak realisht konflikt. Konflikti është ligjorë, sepse ligjet që përcaktojnë norma tatimore në vend. Çfarë do zbritje tatimore ose çfarë do lloj të shpenzimit që njihet për qëllime tatimore nuk mund përcaktohet në ligje të tjera, përveç në ligjet bazike të administratës tatimore. Edhe se do t'ia bëni tash në ministër, a ka do diskutohet prapo e do të mund të. Po kuvendi ka jurist, zyra e presidentit të vendit është mjaft besoj do jetë kujdesshme kur të përparanin shkrimit të këtij ligji dhe mund ta shohin se deri çfarë mase mund të zbatohet ky ligj në praktik, a bien dash me ligjet të tjera. Ju jeni për të rikthyer dhe janë në diskutim këtë ligj? Mendoj që duhet me pa edhe një herë me kujdes sepse a ditë kuvendi ka vendosur bukur shpejt pa pas qartë kolizionin ligjor mes në këtë rast konkret. Ministri, faleminderit shumë që ishe sot në studion Infobox. Faleminderit për mundësinë. Ishim me ministrin e financave Odella Hoti në këtë bisedë. Folëm për shumë çështje që lidhen me zhvillimet aktuale, sidomos në fushën e ekonomisë dhe financave. Ndërkaq, koha për bllokun e dytë marketingu do të rikthehemi pas në pjesën e tretë të emisionit me kolegun Festim Topallin në SPE dhe sportin nga vendi dhe bota.